Jo, përshëndet i Shqipe dhe mirë së ardhë, tani videore për gemi, mirë së ardhë i Shqipe, tani epizod i ri, i lojës, Ben 10, a Power Trip, është kjo loja e Ben 10-it, apo aventura e Ben 10-it, që është këtu ku kena mbit, që kena pas, dhe me thonë me shkue që tu të një, nuk e di ku shonë, shkë mas pari është grue, po duke si grue, që na ka thonë ai burri, shkëni dhe me thonë na i na kontoj një këto misionë, në që shë thash, i kena për momentin 3 misione Shqipe mi kryt, dhe me thonë që tonë të parin, që tonë dytin edhe të tritin. Dhe me thonë këta e misioni i lojas, normal, story i lojas, për momentin nuk i kena asë një alien, të vitmin që i kena head blazedin, këto me flakë, shu që i kena edhe 1, 2, 3, 4, 5, edhe 5 tjerë kena mi marë që shpëshijet, mirë po njëherë e kena që tonë me flakë që është njëndër ma të fortit, po mene unë për momentit që e kam se nuk i dhjetë që farë ka ma të fort, nërmal kuj, se cili piktun është ma i fort se tjetëri, këshu që qkojnë me njerë të kjo plaka këtu që në ka thonë a i burri di shka me bo, ta këshirë me që ka thonë. Kështu zoni i këtyne personave po të dëgjohet shumë pak, adin, kur po flasin shumë pak po të dëgjohet, nuk i di, dhe me thonë e kam maksimumë në zonin, mirë po ka që po të dëgjohet këta. Ok, dhe me thonë, ai burri mu shqipe më ka thonë, me shku të që ke gruja që tu, edhe me mi thonë kësaja munësh me namaru disa mjekra, po, mjekra, që shpo ma shenim mu, nese, s'kam shumë, qatë sa kam, mjekra me maru, për që, dhe me thonë, për një grup, e kja po më thotë për me maru mjekra për atë grup, unë duen që tu ingredients, dhe me thonë, 4 këpurdha, 4 truffles, edhe 4 crafty cattails, bisht të mocës, kja dhe me thonë, ku ka si loja, mu i me thonë shtriga, apo dishka që shtu që për mu i ka me kryu serume, apo këshu me rovë. Shtu që qysh për shirë qipe, na, jena të i pa, që ta që tu ku, o, qysh për shduket. O, shikone, o, qysh për shduket, së për mu i me kap. O, së për mu i me kap për shduket. A, okej, e kapa, jo, se po, e kapa. Okej, dhe me thonë për shduka kja, për duka që qysh për ecë. O, më ka helmu, shet, më ka helmu, kje ku ka kësi toxic truffles. Këta janë dhe me thonë me toxic. Janë me helm. Okej, duhet që ta mi marë, që po më thotë kja mu, mi marë se cilin ka 4, okej, që kjo këpur dhe tjetër në besaj që duhet, vish pak, mos duhet me gëtë dit, se po na helmën kjo njëve, po na, që shpo më hikë, ej, ej, okej, e mura, e adhe këtë tjetër në mura, dhe me thonë, okej, që edhe një ku është tjetëra, edhe këta është po shdukët, a, të kopa, s'ki ku me hikë, okej, që këtë tjetëra këtu, edhe, o, më ka helmu. Nese, se për me më helmune jem këtë flokë, me njerë e shuji. Ok, qenë këta pora. Mirë, këtu kush është? O, grandpa! Po, grandpa i ku ka. Ok, kjo është Kevinja, po? Ok, që mu i këtu me bo? Trinkets. Qenë këta trinkets? Besej më stoshtë najse najsi dhe, po për me mujtë pelshu. Ok, na dhe me thonë që tu tash pas në ardhë me jetu. Po vene, jo me jetu, po një kosisht, adin, se na me këtë furgonin e zjartë me gjyshin shkojna gjithkuni. Ok. Që është përshirë që i për na neve në ka njetë edhe 3-4, 2-4, 1-4. Të shime shtu a ka dishka? Ok, shtu ko ka një. Ajde, kapëm, hej, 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 ku po ikë? Ok, kapëm. Edhe pëse është tu na helmu ko gjatë doherë, po t'ja pojna të qysh për mës me dikë. Që kje tjetra, që ashtu. Ti marrë me qëta parët, se parët në animajnë për me bërë upgrade nëjësën. Ok, njënën e kena creepy tyne, që ato toxic truffles. Ta është në ka njetë edhe këto tjerat. Edhe njënë njëna gati për me kry, që aja po është këtë, bishti i macës. Që për që shpo kësem? Aj, su e kova, nalu, stop! Ej! Oke, e kova. Ku ka shumë e shtirë, për me mujtë me kap, a muj për që tu me shku për pjetë? Ja, për duke apet o kola me shku, oke. E që isëm Benin shqipë për në animën, me këtë trotinetin po nga knoqë, a disa shpit po jitës. Oni si dhe mësta ato që ponë si loj speedy për me mujt me fluturua, di. Oke, kopa dhe këton. Dhe me thonë, njënën e kena kry, po apet e kum po te, për dhe me thonë, pensi ku morë, po unë e s'po mu i mi dalu cilat tjenë, besej si që tu,
që tu me që si bishta, po janë, po janë shumë shqyrpe, sa shtirë po janë mimarë, po dolin edhe po zhduken, okej, okay, që kjo është që ajo këpurdha, okej, okay, edhe një këpurdh, okej, okay, njënën e krytëm, bishti i moces, okej, okay, tash në ka jetë edhe një këpurdh, të fundit, bese që të naltë, okej, okay, kje së është këpurdh, do të me këshirë njënën për tyne, cila është, kje së është, po, mos është, mos ikë se sem të dosh me të marë ty, okej, okay, që këpurdha tjetër atje po, juhuu, ben, ten, ku po ikish, ku po ikish, ku po ikish, okej, okay. Atë që pe kthejnë atë është aja gruja, ta këshirë mi apë mundet me namaru që ato Fibian e poska, amen, okej, okay, vesh pakon është grue, Fibian, para mërë poska, Fibian, Fibi, mirë, atër pëse që ta këshirë mi apë namaran që ato mjekrat, që shna ka thona i Shtefoni, kështë që shkojnë atë kja, hajde, I think I found all the items you put, 10 milliliters, here you are, Ben. The beard growth stinks, Dr. Fibian. Okej, okay, mi ka dhon shipe, i pas ka marru mjekrat. I ka marru mjekrat, tash po më thot mundesh me shkuë, po thot edhe mja dhon Shtefone qatë mjekrat. Mirë, po shipe na, mujna me shku tash të grandpa, edhe mi thon grandpa, vesh pak na u ka hop edhe një mision, me sa përshaj tjetër, okej. Okay. Tash na shipe duhet vesh me shku është grandpa. Grandpa, që ne kem duket. Grandpa, ok, që e ku e ka furgonin. Për me mujtë me bo fast travel, me na qutë të Shtefoni, adin s'kam nevoj me shku në kështu se është largë. Kështu që full me këto edhe na qënë të Ranger, jo, Ranger Station, do këtë të qyteti, po. Ok, Grandpa shife shubi mirë, këtë gjyshi shubi mirë, Moxi, po na qënë me furgonin e ti. Që apëshe shife sa shpejt në ka prun këtu, s'kena nevoj dhe me thonë me orë na vetë me të rëtinet, në ka prun këtu. Ja jo, po më Shtefonit që atë mjekrën. Oua, për që taj pas ka pos mjekrën kjo që ku kanë këta pa mjekrën. Oke, okay, pa mjekrën, apo mjekrën, a, s'kam shumë mjekrën, e nese, oke, okay, Shtefan. Shpak, hello Ben, good to see you. Aha, duhet mja dhonë këtyne. Beard growth serum, fresh out of the beaker. Ah, you must be Ben. Major Stefan told us you were coming. Right, huh? You're all looking kind of lumberjack-ish, I guess. Just wait. Let's get those beards on. Oh, unë po duhet, vesh pak, unë po duhet mi qit këtyne. Oh, shit, okay, unë po duhet mi qit ilaç për mi rrit mjekra. Oh my god. Vesh pak. Okay. S'po ti kam mi qit. Çfarë fytyr? Oh, çfarë fytyr ja ku mbu. Oh, është mjekër që kjo. Ku po boll më re? Besoj që është boll. Okej. Okay. Do të thon, mja nis pi qitu pusht, mi qit ka pak për pjet. E, që shtu edhe unash. Kuku, qa koka që kjoj la që i mirë me mujtë edhe une me përësit për mjekër në teme, si shkon keq. Okej. Okay. Mirë. Besoj që është e kjoj mirë, edhe kjoj tjetri. A, që kjoj mjekër në pasë anë me të kuqe, se është bardhësh. Ta ashtu. Okej. Okay. Ja kena bon shqip edhe këti mjekërën. Qysh nga ka thonë? Thank goodness it worked. Thanks. We're going to get back to work preparing for the... Për festival, ta është folimi me Shtefonin. Ben, good to see you again. Thank you again for helping with the lumberjacks. Dr. Fibian saves the day once again. No problem. So what do you need my help with? Father Abernathy's carrots ripened today, and he has got no one to help pick them. Are you sure these are the most important tasks to be doing when there's a supernatural force on the loose? Clearly, you have never had a fresh picked carrot from Father Abernathy. Anyway, as Burgermeister, I think I know what the most important tasks are for this town. All right, if you say so. At least it isn't broccoli. Okay, qysh po shihet, më poska thonë me shkuet të një vend edhe mja morë disa karrota. Një personet se po thot edhe që kjo po na mungën neve, është në munges, ade. Kështu që mund është ta me shku edhe me minimu dikujt, diçka për karrota ko të bëjmë, duket për mjamor pitokës, apo diçka minimu, kështu që ta këshyrmi. Kështu që une i thash këti, i thash, o, oh, ta shpesha. Ku kanë tja vjedh karrotat që to përbindeshat. O, oh, ajde këtu. Që është pja mirëni, karotat, ku këta i ka bo gati për mi hongre, për mi shit,
Ha bandita për Bisha, Bisha. Këta janë karrotat e këtij fshatit. Okej. Okay? Mos gaboni ju. Do më thon, mua edhe me pinë ai sen, për më kon pak më i fuqishëm. Okej, okay, çka po është më i fort pëtë ne? Që ta që po fluturojnë të reja pisha, se nuk i kum pa ma herët. Së më kanë rogë, shto mi pa, po ta që i raport që pisha, ku po i kish, ha? Ti? Oke, okay, e myta. Oh, thank you, laddie. I was sure I was done for. I was out picking me carrots. Oh, gosh, me carrots! Oh, well, now I won't have to bother with picking them. I better get going. I'm helping prepare for the Lumberjack Festival. Oh, before you head off, there's been a strange sound coming from the barn. I'm afraid it could be more monsters. Why is it always monsters? Fine, I'll take a look. Okay, dhe më thonë, kjo për më thotë falimderit, për dhe që i mytë që ata se në konë të mi hongër karotat edhe të mi vjallë, mirë për për thotë, onë shto ardha dhe një zonjë që di që nga kjo shtalë, a mund është me shku me këshirë, për dhe që kam frikën, e? Okay, dhe më thonë, piti që kjo shtalë, onë shto ardhë një... Një zonjë që di që më pëthët, apo një zonjë misterios. Ta shtë në shkujnë a këtu brenda me këshirë qako, ti marrë qëta porët që i pese porët të ke luja shumë për në animojnë, si dë mës me bli dishka, me bli ato për me bo upgrade. Ok, ti morë me qëta që tu. Ok, ti morë me qëta që tu. Sa mirë qëta që tu që për mund është me kësuj për pjetë shumë fort. Ok, që tu është hyrja, ta shumë e kush mundet më konë këtu. Ah, pedi! Ma mur menja. Ah, këtë duhet mjë kol. Kali, head blast. Oh, je, je, shit, shit. Ta hoj diçka se ja ka njësë kogja si shumë e mësulmu. Ta hoj që ton power bar. Ok, ta shë kam fuqin e modhe. Ta shë kam fuqin e modhe. Qashtu, ta shë kam fuqin e modhe. A mu që ta mi prish? Apo mjopin diçka? Ok, vesh parë apo mjopin? Pse mos mi marë? Dhe me thonë, energjia po regeneroj, ka që shë përshjet, po rimbushka. Gjon që përna pëlqen, adi. Edhe ty. O, oh, kjo i modhe ka ardhë. Kjo i modhe pak ma i fort pëse këta tjerit. Edhe është që e ka një farë shildi, metali, që shenë to e ponsht ju dëgju e metali kur për gëdës. Okej. Okay. Ju po hini në përshtalla këtu, ha? Okej, okay, mjë dalë këto. O, është një përtal që tu? Oh, një përtal, hajde tina. Mos më thoj që ta shko me morë një alien të ri. Se në përqisi përtala, pi mersha alienat e ri. Për shemë alienat që e kokin sa hata di. 100% po. I shala e morëm. Nuk e di, se më sigur të mirë po menja jeme. Po më thëtë, se në smuj me ditë se... mdoko që po. Oh, yeah! Okej, okay, kena morë këtë modhen, këto me 4 dur. Bam, boy! Okej, okay, kjo është i madhë. Okej, okay, kjo është shumë i fuqishëm. Edhe besoj që kjo shumë në animën neve, ku të kam punë masit të mdoj për shembol. Besoj që tash në shqipe i kena 2 aliena. Dhe me thonë, kur po hisha të qëta portalat, këtu portalat mu po ma jepshin ka një alien, sepse si që din ju gjithë, të fillimi i lojës, normal, dhe me thonë që u konë një farë Hiksi, që kena orda me këtë grandpa në dhaj Hiksi, dhe me thonë, mi ka morë mu krit alienat pisa hotit, apo pjorës. Edhe pas ta ju ne po mujtë na mi rikthyje, ku po hishem të portalje. Ja, ku mu pëvedien. O, oh, po mu i ka dhe gurin me ka prej tokës. O, oh, shikane po furt. Shikane. O, oh, zet po furt. Bam. Shumë i fuqishën të kuka kjo, ha. Edhe shumë e kom pëlqy gjithë qëto. Se gjithë mu dhe me thonë, kërë boja ka që kjo benteni me qësia din film. Në qysh, furt e gudit ke di kanë adin, ku i dil ke për para, adho kon shumë i fuqishëm. Mirë këtu, do me thonë tash këna më qeni me shku. Do me thonë kjo nuk pëksej ka që shpeshët dy herë. Se kura i me flok hit blisti. Kjo pëksej ka vesh një herë. Normal, që onë shumë i pesha modhe.
Get ready for launch. Ты что? Muj me kapa pet dishka për toke. Edhe mja gjujt. Qështu? Valla pëmpëlqeka që këj guri, a? Që këj guri pëmpëlqeka. Oke, okay, e më jutam edhe këto. Duhet me gjithë tash një ven. Hold to push and pull blocks. Line atë. Aha, po mui ke mi lovis këta farë gurësit e mdoj. Okej. Okay. Dhe me thonë, une me një fjallë pos na jetë të qaj e shpella tash. Se pasi ky portal ju ka hop të shpella, brenda shpellës, i bjenë se une brenda shpellës im tash, amo jam në portal. Që dhe me thonë, mu po më thërë tash loja duhet to find a way out of the bar. Me gjithë një rrugë jashtë shpellës. Që shpëshjet, duhet me gjithë portalin e daljes. Na kena hynë portal, tash duhet me gjithë portalin e daljes. Me mujt me dal, që shpëshjet që ati për para, do këtë më skodi shka. Okej. Okay. Na dule na pet këta. O, ro shpusht. Qa ndodh me ro pusht, na shta apet këthej na ku jem kon. Qa shto, edhe ty. Që ti të modhet, veç me gurë ka njëherë, po është ma mirë mi gjujt. Për mësi shumë shpejt për mësi. Ok. Bese që muj që tu me bo me thyqet dirën. Edhe bam. Tani muj me kop që të gurin që shpesha. Por me mujt me hyp që tu me marrë shta paret. Edhe bese një gur tjetër kënina. Kjë guri tjetër është pra të naltë, nashta 100% besoj. Okej, piknina. Aha, okej, okay, tash edhe këtë tjetin duhet me kap edhe me qukknina që shpesha. Se kjo është i ma, pak maj gjatë taj tjetëri. Se që tash është perfekt. Okej, okay, që për tali daljes. Të me thonë tash kena dalja shpellës. Tash besoj kena na dy alienat e kje ora. Te omni qyksi. Ato me flak edhe këto me 4 dur. Dhe me thonë, e kena marrë edhe këto si shpeshini tash. Kështu që shumë mirë, mi ndru ka një herë. Herë ato me flak, herë këto, adi. Për shembol, bujna me njerë me ndru. Adi, shumë furt. Oke. Okay. Ti thajmë këti faleminderit se kjo më ka thonë për qatë punë më ka shtinja të. The barn was crawling with monsters. Good thing you didn't go in there yourself. Oh, dear. Oh, thanks, Yelani. I'll be more careful from now on. Faleminderit shumë bëllot për këtë punë. Prej sotit, ja, kom ja njës ma shumë dhe me thonë me pas kujdes sa i përket kësaj fermës këto. Ok, ta shuja mujna me shku direkt për kënit. Ajo, atë duhet të kënit e push me shku. Edhe me shku e apet më këthuj të majori. Edhe mi kalzu ati që punën të kena kry. Që na ka që këtu kënë se minimu këti nuk e di ku shon, kjo mësë është nëjë qytetar i vetë. Se kjo i shumë i mirë kjo shtefoni shqipe, për qytetar të vetë. Se kjo ish si kur kretar i këti fshatit apo. Dishka që shtu që ish kujdestar i malë, dhe. Edhe këta me mjekrë vesh pak, a ju ka hik mjekra këtyna? Ku ish ka i mjekrë? Ajo, që e pas kanë se pilarë kësë pjasha. Okej, okay, me mjekrë, shumë fort. Welcome back, Ben! You've brought this village one step closer to another wonderful lumberjack festival. Thanks, but Farmer Abernathy's carrot field was destroyed when I got there. What? Oh, this will raise my spirits. Ben, meet the Grashugel lumberjack. Hello, Ben. Is everything set up for the festival then? Well, we've had some trouble getting the big logs out of the lumber yard. Yeah, we're stumped. I'm sure Ben here could handle it. Can't you, Ben? Well, hanging out with lumberjacks does sound fun. Meet us at the lumberyard when you're ready. Okej, okay, këta shqipe që shqe thash une, që pëdën, okej, okay, në kërët kjo për me bon upgrade. Si gjithë shqipe, duhet energjin me rritë paren, pas taj 2 të në 3 të në kështë me rrët. Ja jo, po, energjis. Të ashtu. Okej. Okay. Dhe me thonë shqipe kjo shtefoni, i tha këtyne që jenë të dosh me bon diçka për festival. Dhe me thonë si loj koncert, dhe me thonë si festival të që shqe part i fshatit. Edhe, po më thënë, ja kanë zonë rrugën
disa drun. E po më thot mua mund është marrë minimu për me hek drun për rrugës. Tu e ditë se unë e kam shqipe këtë madhen, edhe i heki, unë shumë i fuqishëm kjo. Shqo që edhe për që ato unë kanë thonë mu, se e din që ja heki ju ne. Besem e se kanë fjallën për qëta gurëzit qëto jo, qëto nalë po më thot mu. Ata e kanë pas fjallën për tamon për drun ati, jo për diçka tjetër. Të më thonë, mos duhet mi kop drunt. King of the scoots. Okay. Atëre shipe duhet me qit këto. Po duhet ka koqa me shku për pjet. Qysh po shjet? Ish pak qitu. Aha, tash pe di, tash e qesëm këto. Ej, po fort, tash mujnë e nadhe mi kombinu këta. Dhe me thonë, ky floka po kësen dy erë. Adi, ky peshtyn beni po hec shpet. Po menej me këtë trotinetin, tërsa ta marat shpetin. A të shikvaj me në nuk e tjaj x-i. Kështu që, të shumë e tash këtu, ti marrë qëta parët, se pa parët s'po bënë këtu, se pëse kanë me na vytë parët ma shumë, ma vonë, adi. Kena me thonë, o, ti kisha pas, o, ti kisha pas. Vesh paka, mujnë adhe që njëna, a, që ako që atë nëllë? Vesh, po kam qëfë me këshurë, më s'ka dishka interesant, se në preksisen e fshijet, dishka e mo dhe nuk i djetë. Më s'ka dishka, a pëshe, që koka s'iloj shpele. Qa, ku gjonë? What? Kur gjon s'pos ka? Shket herda, interesën mos me pos kur gjon. Fun një koka shumë i quditëshëm, adin? Fun një koka, vesh murin fun, adin? Ok, atere, besoj që to duhet mishty që atjen në fun. Jo, gurin. Besoj që ta duhet. Shpak kjo koka. Apo mundet. Aha, duhet piknina me shku. Edhe me shtyn që shto. Okej. Këto pas ta i shtyna pak që shto. Kapun piknina. Edhe besej. Ta shtë përdi sa me shtyn. Besej se on shqaty mirë. Këtë jetën e qojnë a kretë atje naltë në qyshe. Kapun këto piknina. Por me mujtë une me kalu pas taj rrugën ati. Për që ato e ka fjallën. Ok, pëse s'po hec, këto a ka dishka për para? Ok. Qështo, pëse ishi pëse ta shë është mirë. Ky floka kësen shumë. Kështu që një që të, një që të, një që të, edhe u kry. Kështu që e kina qëtë flokën që po kësen shumë ati. Onshtë edhe një tjetër që kapët i gjelë për të onshtë përse di a i kena ato si alien. Nuk i di, po do e shikoj ma vojnë. Ok, shto për duka me hintash, me thuja petë këto. Edhe ta këshyri me qëfar rrug. Ok, hajde. Hajde. Oh, smash ja këmbo. Huhu. Okej, më ka kodit pak si shumë. Ta qesë këto me flok. Kurpe, qështu për duhet pi për mas mi gjujtë këti. Okej, e mytëm edhe këto. Atër bese që kena me hinte që aja shpel ashtu. Edhe me shku e drit. Okej, tani e qesëm benin. Morëm këta parët. Ata që ata persona që ja kom nërë që mi e kërën janë të mprit që tu diku mu. Se më kanë thonë të presëm që tu na. Shë që ok, shtu duhet me thuj këto. Ok. E shtuim këto për me mujt me hyp lart. Edhe këtu na vynë. Qësht. Yej! Besej se që tu ata mos janë. Që e drunt pjashë? Që ku i poskan? Ka nërët me kamion këtu. Për mi kop drunt. Mirë për une kom e shku ti të kun. Besej që anena. Mos i kanë gjecë. Ndoshta mos i kanë gjecë na i kamion diku. Apo nuk e di. Ta shurëmi që ka ndodhë. Që ati poshte poskan këtë vendin Lumberjack.
Dhe me thonë ku i marrën drunt, ku shon këj personi? Po s'ka njerës këtu. Besi që e hopa tash si fast travel, që mu i marrë këtu najherë. 100% e hopa se e dita, fast travel. Dhe me thonë mu i pite gjyshi tash me orë këtu direkt, adin, fast travel me bo. Duhet në qatinar tash me shku. Ok, këtu po punu i kanë këta me drun. Ta shumë i qfar pun për tonë kjo me mdhonë mu. Good to see you, Ben. All we need to do is get these logs out of the lumberyard so they can be hauled to the festival site. I'll take a swing at it. Ok, po më thët, mi kop që ta drunt pi këtu edhe mi qita të brenda. Vesh pak, a e ka fjallën për krejt drunt apo veshaj i kofti që atu që po vizlën? Besi që vesh që kjo i kofti, se po më thët, merë vesh që ato po më thët që po vizlën ade. Që kjo ka maj mirë që i për festival, që shjo thash që po den me bo si festival, si një loj partit madh. Kështu që e din që besi unë jam maj fuqishmi. Ok, e pos me edhe një tjetër që aty, po më thët, ta mund është me shku me marë. Qëtu, a ka qëtu? Ok, edhe tjetëri ko ka qëtu. Po ko ka pak ma i keq, po menej me një vend pak ma... pak ma të ngusht. Ta shtu nga këton qështu. Të me thonë, qëtu është, a? Apo kënina? Ok, mu jo se këni ose ani, atere... Ja bojna qështu. Mirë që po kësen kjo adin, se për nushe jesish aty në gjecish, së mund është ani me dollë heq. Ok, atere qëtu besaj, është keq. Se që kjo nga ka dosh, ok, bedi, qëtu kina bo gabim. U deshtëm qështu me bo tash. Me shtu në këton për pjetë, qashtu. Për me mujtë me ngrej këton pak se s'po bon për nyshe. Tani ngrej nga këton qështu. Shtu nga piknina. Dollon piknina tani. E ngrej nga qështu. Pese që edhe një drun tjetër ndoshta do nga thot me qit jasht. Apo mjafton me këta dytë, nuk e dit, të shojmë. Pese që gjithmonë në përloja e treta vërteta, dhe. Ok, edhe qëtu kina problem, që shpesha. Ok, qëtu kina problem, edhe e dita, se për një arsuje e kanë qitë këto. Do të vesh me hek pi rrugës. Qashtu. Për me mujt. Vesh pak, dhe me thonë. Pese që mës duhet që tonë krejt me hek, se për nga pengar pak si shumë. Qështu. Tash vesh është ty nga piknina. Ok, u kam pak e shtirë shqipe për me qitë që tonë jashtë. Nice job! We knew there was a... You can chop that... Ha! You're all right, kid. You don't have to axe... Great! Come meet us in the woods when you... Ok, krytëm shqipe këtë misionën që shpëshjet i një muëm këtyne. Perfect! Tash mujna shqipe na mu këthyje, ka kina ardhë. Mujna mu këthyje tash ku përna thët... tash ime qa kina me bon tash. An undercover inspection. Që tu kina me shkuje, jo, ose përshkojna. Po më thët me shkuje të një festival që përderi me bon këta këtë festivalin. Edhe po më thët a mu ish me orë që aty për me prejt drun. Ashtë që ko të bëj me festival, që përtu ka me shkuje, din, pse jo. Me shpa ka paskanor këta këtua, që mre kjo, mok si gjyshi këtu kanë orë. Këta përshkuje kanë, ka përshkaju në edhe këta ati. Po më një që kam për mas, mirë kjo është. Kur du t'i ku largë me shku, s'ka me qa me shku, i thëm këtyne, u më qenë direkt. Mirë për shqipe, na diri sa ta morëm ato që vrapon shpejt. Njëherë që shtu kena me hecë me Benin. Mirë për ku ta morëm shqipe ato që vrapon shpejt. Për shemo që kjo, që ku është kjo? Që kjo që tu ku është në djoth. Pas taj shqipe, a i hecë shpejt. Ku është taj veni për me prej drun që tu nalta? Tërë për duka që tu me hyp. Ko ka që kuj buri. Ta këshume që apo më thot. Me prej drun garant. Ok. Që shpëshjet me prej drun. Ok, që njerës të i rrishu flokët. Shikane, ok. Tajti ta shemi që shi prej drun. Taulon, smash. Ajti tjetra. Valla une nuk e prej drunin, po e prishi me një goditje. Këta po menen, me preja, mund është me prej. Mirë, po se nuk e din që une kam durën. Në ryshe e kam durën, ha? Iu, bam! Edhe një të fundit. Qashtu, i kena kryt për të penstat.
found this massive tree, and we thought we'd give you the honor of chopping it. Po më thot që drunin e funit është një drun special që kena dosh na me prej, mirë po ta bëjmë ty dhurat. Ti tha prishe, është një drun për ty tha. Çfarë drun për mu, ko ka drun i madh, shumë i vjetër ko ka kse. Oh, a që si po më qitë ka kjo druni? Aj, a për që tonë kini thonë po ta lojnë aty, a? A, pe di qa kokshit. Pe di qa kokshit, na ishte o mjep në i sen në fund, na i shpërblim, na i dhurat, apo na i... Mirë për nuk e di. Mazi për na qëtë njerës. Try to chop him down. Like that? Good thing you were here, Ben. I hate to admit it, but we were quivering like saplings. Don't worry about it. I should probably check in with Gwen. Okay, e kena prish, nuk kon shë përna qëtë diçka. What's up? Hey, Ben, how's it going? I got to hang out with lumberjacks, but I also found a magical tree that spawned void monsters when I tried to chop it down. Huh. I wonder if that's one of the power springs the tablet mentions. There are three locations. And it says they'll all be normal places no one would suspect. A tree in the forest fits that description. You're right. I'd better go call the mayor. Bye, Ben. Oh, and bring me a souvenir from... Okay, që ta drunt, ko kanë dishka misterios që i pedhe, po na jep kanë fuqi. E dita, po na jep kanë fuqi që to, ndokët. Kështë që pjarris me power kësa here. Pjarris me këtu poshtë. Ko kanë tre që si drunt që i pedhe në kretë ma, po ndokët këtu qësa mujta me kuptu. Okay, apet po më thënë telefon. All right, Stefan. I took care of the trees, but now I have to tell you about the magical monsters around town. One of our lumberjacks just stopped by to tell us what happens in the forest. I'm sure that sneaky sorcerer Hex had something to do with this. Yes, well, I've asked Dr. Fibian to help investigate what could have caused such a reaction. You can find her lab in the swamp. Okay, na thirrë edhe në telefon shi për Stefani, për une e thirrë edhe i kalzova, dhe me thënë që te që ky pylli po ka shumë për binsha, që si monstera, dhe me thënë, edhe po më thëtë ky, besoj më sështë Hexi. Hexi shi për qëtë qaj personi keq, që në fillim të lujës mu që mi ka mora lienat prej sahatit, që u shfaqën tre persona. Mirë po besoj edhe ati kom jordë fundi që na tash duhet me mësue për tonë, adi duhet me mësu për tonë, e se kush është ai, çish mujna me gjetë, çish mujna pastaj këtë me përfundu, domethënë me mytat, e. Okej. Okay. Atë shipë na tash ta shumë vesh ku është grandpa, mujt të mapa me lyp grandpan. Domethënë wood chips. Rescue Fluffy. Jo, na kena main. Që to janë frogs in the bog. Edhe snow dish shot in. Okej. Okay. Që kja besaj na vynjeve tash për me bon. Dhe me thonë 994 meter. Mirë po mas pari është mirë me shkue të është pak. A muj me shkue është larkë pak me shku kështu. Mirë po Frost in the bag. Besaj se qëto. Oke, okay, ata është i përshkoj na direkt, pik të naltë. Spesaj që mytna, ha? Ju, bam! Ata kësha posë ato aje që hesë shpet. Ok, që këj kristalli është mirë me marë që të kristallin shqipe, se që këj kristalli për na jep neve fuqi ose për na jep pare. Kështu që, pëse mos me marë? O, sa të forë që ta të më dhejtë. Një që ta tjertë mi mytë, që ta që përflutërejnë se për në nëzonë rrugën. Ok, ja ka njës pak si shumë me mësulmu. Besej mësën shmir me qitë që toni herë. Edhe mi djekë, ka pak. Mi a kolë shqipë e vendin. Ok, këto në fërtë nuk përduhet me kolë, se që kjo shqipë e bon shti keqë. Ti vesh pi për mas. Ok, mytëm. Që ta për duhet vesh pi për mas e shqipe mishku që ty, ne? Se për nërshë s'po bën. A lojën shfoq!
Okej, okay, kena alltså tont fundit. Hej, hej. Okej, okay, kena alltså tont fundit. Për me mytëse po na hik. Okej, okay, kena alltså tont fundit për me mytëse po na hik. Okej, okay, dhe kristalli na u shfash. Ta shumë tash. O, e dita që kom e më dhonë kësi. Kësa hiri që për është mirë që ton lock i shot me marë. Që ku ta godas na e kon për këtyne, e godas ta mën gotje se headshot për me mytë. Okej. Okay. Ata shqipe këthejna tash ka kem të shkuna, të qaj veni. Uuuu. Ku ka një rrug interesant që një me shku. Pas ka njerë që përbojnë kanë camping. E shumë sene këtu. Shumë një qytet i bukur, a? Më me thonë, ekstrem i bukur një qytet. Që vesh drejt kena me hec. Edhe ta shimit që kena me bon që aty. Këta jenë dhe me thonë story. Nga story kryesor të lojës. Ate? Nuk janë këta side question. Po janë story ta mon që shiko benteni. Ate? Nuk janë dhe tira që janë në që se dënë me bon të shka. Ate? Në opcione nga qefi. Që shpo shiet apet po duka më këthim doko ta jërë gruja. Që e kena lutë si nonën ton. Me na bon që ata që atë mjekrën. Që që apo shtrika din që shmi thonë. Kështu që, ta shime që apo thot tash. Ben, I have a concoction that could neutralize the supernatural energy in the forest. I could use your help getting the ingredients, Ben. Of course, just tell me where to find them. There's a special breed of frog that only lives underneath mossy rocks around the swamp. Catching frogs? Man, science rule! Okej, po më thot kja muj me bon një helm. Një dyshka me kryu një substancë për me mujt me hek të keqen e këti pyllet. Dhe me thonë për me hek që ata përbindeshet. Këtë që për kjo që për bëjt që për kryt që ta misionet, këtë që do misionet lidhen me heksin, me kryesorin e kësoj loje që kena me mbyt fund që atë bosin. E po më thot unë vyn me marë një bretkos. Po më thot fshihen poshtë gure që shpëshjet që kjo që tu. Oj, që oh. Oke, okay, një e mura. Që shkësejkan. Ok, edhe këto e në kopa. Po interesën kukën. Qish po kësejn. Mirë, kënë tjetra? Ok, qëtu poska? Ok, një e kopa. Ku po ikin shti? Kup, ok, edhe këto e në kopa. Qish po ikin, po interesën po kësejn. Që këtë tjetri këto. Edhe ju ku po ikni. Edhe ti ku po ikish, që ashtu gjasht. Edhe kote kena mi marë kote për të kocë. Ok, pishëpi këtu. E dita që kanë me dalë këta. Ska ndalë për moti. Ti marrë mas pare që ta për të kosë atë në. Pas taj mirë me ta. Ose hiq bre, hiq s'pi mys. Zbën pa i myt. Se pas taj këta. I sulmajnë për të kosët. Për që ta shqipe që për fluturajnë, është maj furt i piktyre njone që i ko durte gjata këto. Që është edhe si loj drumi. Kështu që i kena edhe 2 mi marë. Besej që aty i kena tjetërën. Edhe ja qojnë asë e grus. Ok. Shkena të kalzojnë e shqipe se ja kena marë. Dhe të bretkusa legendare, misterioze që kja pjedën për mi krejue një fari lo që se di. Ok, tash po më thët head Dr. Fabian complete her experiment. Pick up that glass and get mixing. Minimu e kësoj gruës po thët mere këtë gjomin. Ok, e qa me bo? Aha, për minimu e për me bor. Se kje nuk mundet se sështë e furt. Dhe me thonë të se cilja po dut me mushka pak. Apo? Pastaj me qitë qitu. Wow! Ma, se gjuj ta knina. Po duka më duket. Aha. Uuuu, që u shfaqin më qenjë këtu? Tash duhet mi thy. Edhe, që me bu tash me këtu? Ok, jenë shfaqë si loj kungull. Nuk e dim, doket nuk e kena bo mirë. Po besëj edhe njerë tja provojna. Ta mushim që tonë full.
është pak, amo, s'po diu në çysh më apo eksperimentin soi. Dhe me thonë, nuk është receta a mirë. Qysh përshirë që i pena duhet me ditë, qysh mi përzi këta për mja kry eksperimentin kësoj. Dhe me thonë, nuk përbën asë njënë, dhe me thonë, nuk e di cilën duhet porën. Hajde ta provojna njëherë të kuqën, ta në gjelë për tënë, edhe qëto. Ta këshirë mi tash që ka përkryen. Hajde ta kolë mi tash. Qa petë kungëll, dhe me thonë, nuk është mirë. Ajde ta provojna një herë që ton, të kuqen, edhe të kaltër të. Ok, apet nuk po bën, që tu gjelë bërt me qitë edhe të kuqe, a shumë tash që apo kryon. Ok, e kena bu! Mirë e kena kry. Mirë, dhe me thoni kena një mu kësaj gruës edhe përna thot mazi e kena bo që ati loqin për më thot hajde të qaj e pema e trosh që je kon ma herë dhe me thoni që ke shumë e trosh që thashu një pem misterioze që që thami këshu që pëndodh hajde ta shumi që po kryen. E ka krijuë një kristal. Kjo është, që kjo është kristali që Hexi e ka kërkue. Që e kjo dul? Most excellent work, Dr. Anne. And using Ben as your lab assistant. Truly genius. No, po s'ka bashkëpunu kje ploka me këtë Hexin. Ja ka kriju këti kristalin e mund po s'ka shfrytzu. Mi a morë që ata bretkuasat e këto senet e tjera, për mi a kryu këti. Let's get out of here. Oh, and Ben, I have a parting gift for you as a thank you for your help. No! No! I should have known she'd be slimy. Shtriga keqe! Okej, okay, që shqipe që m'ka bon dhe ma ka morë menja. Okej, okay, na ka prind biz shqipe. Okej, okay, ko ka kon të bashkëpunu me Hexin. Mja kryu ati kristalin, të hina shqipe të kjë portali tjetër. Edhe këtu është njajnë, ta këshërmi cilin për këtyn alienave për morëm tash. Se si për hinte portali me njëherë, po muj me morë njën për për këtyne. Shqo që... O, kush është kjë saj ma? Okej, koka shumë i ma shqipe qaj që është përshjet, për duka me mytë. Dutë me posë shumë kujdes. Okej. Ai po na sulmoi ka neve, edhe po duka që ta robotat që ta fare përbin qa me myt. Me pas shumë kujdes, okej. Okay. O, rosh pusht! Okej, okay, duhet me pas shumë kujdes. Me thyqet kristalin. Okej, okay, një kristale kena thy, po duka tre kristale mi a thy. Po duka tre kristale mi a thy. Edhe pastaj këto po mujt na me myt. Okej. Okay, po duka mja thuj që ta kristalat për me myt këtë përpinqin e madh. O, oh, ma ka hup shumë energjin. Ta piship, ta hojship e qatë që ma ka ndonë që të farë qëkollode për me ma mush energjin. Se dyqish shumë kanë lëndu kësa hire. Që edhe njoni këtu nalë kukuka. Mire, mytëm edhe këto. Ta ship e qismi këtë kristalin. Edhe e thejna. E kena mytë edhe këton. Atër shqipe tash në ka jetë edhe e fundit për mja prishë edhe qatë kristalin e fundit këti. Edhe për me mytë. Shtu kjo i troshi apo me 4 durg ma i fuqisho. Gjashtu. Ok. E, tash në ka jetë për me thy edhe qa ashtu? Qo që shu zvuglu? Ku ki me i këtash? Okej, okay, këtash edhe i vogël kjo po duka me mytë.
Oh, përbindesh. Përbindesh i fort koka. Ta qes këtë mallën. Kjo është pak më i fuqishëm. Okay. Edhe një goditje të fundit, edhe e myta. Yes. Që shpëshjet nuk në ka dhonë shqipe asë një alien, një karakter të ri. Këtë kuj ko fojët, këtë heksi po thët, me ato kristala që është të i marë, që është të i lypë, a pet në ka rritë dhe me thonë kja, si gjithë mojnë, mas pari a rrisëm energjin vetit. Ta ashtë të, që kjo është se një ma interesant për mja bon një herë. Që shpëshjet së në ka dhonë shqipe një karakter të ri, për posë këti me 4 dur, njëherë jo. Besaj këta mësë duhet mi maru në vetë mi lypë, apo në jepë vetë story, nuk e di. Shqo që, e kena mytë edhe këto. Oke, okay. Perfekt e kena bo. Kështu që shqipe penolit që kash këtë videon, që së ka përqi shqipe kjo epizod, mësërën e me bo like, me komentu për pjesën tjetër, mësërën që është më modha me bo subscribe, David të nëra dhe zotë i rujtë i dhash pasoj i falun të ishën të gjithë mëre të një, miru pofshim, do shqemi shumë shpejt në video të rrallë që vinë, miru pofshim.